Mirë, në këtë hapësirë të intervistës do flasim për zhvillimet rëndësishme që ndodhen gjatë ditës së sotme, por edhe për të tjera çështje politike. Në studion kam drejtorin e Institutit të Bashkive, Agron Haxhimali, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit. Atëherë zoti Haxhimali, pak sot dërgoi në kuvend një kërkesë për arrestimin e ish kryeministrit edhe dikur ministri i financave, zëvendës kryeministri ndjes, Arben Ahmetaj. Si fillim, çfarë komenti keni për këtë kërkesë? Komenti par lidhet me të që drejtësia të bëj punën e vetë, edhe këtu du të shtoj asgjë më tepër, jo për ministrin, për cilin do edhe për kryeministrin, apo kryetar bashkish, ajo që mua më shqetëson dhe thjesht si qytetar. Pse arritëm deri këtu? Nuk kishim sinjale më përpara. Sa debat politik, sa është konsumuar jeta dhe komisioni parlamentar. Sa akuza janë bërë nga aktor dhe faktor politik dhe jo politik për këtë çështje. Sa mbrojtje i ka bërë kryeministri dhe majoranca faktit që skema inceneratorëve është një skemë e pastër, shumë funksionale, produktive dhe nuk ka korrupsion. Fakti që vim sot jo vetëm me Ahmetajn, po dhe me të tjerë më përpara, më çon të mendoj që kjo është një skem krejtësisht e organizuar, pavarësisht se kur gjërat akumulohen, diku do zbrazet kjo çështje. Pra, për më tepër, nuk më intereson fare fati i Ahmetajt, apo i kujdo që është futur në këto afera, më intereson fakti ato miliona investime të taksa paguzve qytetarë për ngritjen e këty sistemi të incineratorve, a janë efektive, a janë produktive, a pastrohen sot njësitë administrative, a pastrohen bashkitë më mirë, a po i marim mbrapsht ato investim për këto incinerator, kjo është shqetësimi më i madh qytetar se sa lajmi për Ahmetajn, që mua nuk më thot asgjë, mua më thot që tjetër, parat u kanë shkuar, e rikthejmë dot në procesin, i vëmë punë këtë incinerator, i kemi ato parat e konsumuara të grabitura, sërish shkojnë tek shërbimi qytetarve. Kjo më le shije dhe nuk besoj që do kthehen, por gjithsesi drejtësia do bëj punën e vet, dikush do t'i marrë përgjegjësitë me të drejtë, kush ka gabuar me qëllim apo pa qëllim duhet vendoset para drejtësisë. Në fakt, afera incineratorëve, nëse do të cilësojmë tillë, është e lidhur direkt me pushtetin vendor, sepse kërkohet miratimi nga ana e të gjithë funksionarëve që janë aty. Ju si ekspert i pushtetit vendor, që në fillim si e keni parë gjithë proces, qëllimin, mënyrën se si vjoj dhe deri më tani që sot flasim? Është pare thjesht nga këndvështrimi që unë e shikoj këtë çështje. Çështja e incineratorëve në fakt është i çështje që duhet lidhet kryesisht, pavarësisht me menaxhimin e integruar të mbetë, ka të bëjë me çështjet mjedisore, lidhet kryesisht edhe me strategjitë e pastrimit dhe me legjislacionin këtu fushë për ama, mos harrojmë që lidhet me disa direktiva të Bashkimit Evropian për çështjet e mjedisit, për cilët Shqipëria ka detyrim të zbatojë edhe në pozitat e vendit kandidat për tu antar Bashkimin Evropian, po. Për tu antarësuar. E kam thënë dhe vazhdoj ta përsëris që disa element për çështjen e incineratorëve. Para që në çështja incineratore nuk është një çështje trendi, nuk është një çështje e kohëve të sotme, kanë qenë modele të dikurshme, por për të rishikuar situatën duhet të jemi kritikart. Incinerator ka edhe në vende të tjera, por po vin duke i mbyllur sepse po kalojnë në disa elemente të tjera të trajtimit të mbetjeve për ripërdorimin, riciklimin apo atë ekonominë qarkulluese që ke qardhje e madhe shumë që në Shqipëri akoma nuk flasin për çështje të tilla dhe kjo vure edhe nga politika qendrore në fushatën e zgjedhjeve të 14 majit edhe tek kryetarët e bashkisë, kush nuk merret me eficiencën e energjisë, me ekonominë qarkulluese, me çështjet e mjedisit, ashtu por merren me gjëra të tjera, rruga, ujësielci, sepse këto edhe mungojnë në fakt. Por ne duhet jemi çik në koherent edhe me zhvillimet në vendet tjera. Ndaj po jemi tek baziket kemi ngel akoma. Ndaj them që incineratorët nuk kanë një zgjidhje shumë e mirë për arsye sepse para kushtojnë shumë, janë shumë të kushtueshëm dhe ju i keni trajtuar këtu dhe kemi bizetuar shumë amarrament se investohet për to. Norma e kthimit të tyre shumë e avash, ndotja që shkaktojnë në 100 ton 30% e mbetjeve sërish kërkon
lantilla apo depozitime në tokë, plus që thash sërish çlirojnë edhe me filtrat më të mira të djegës, sërish të çlirohen lëndë që nuk janë të mira për mjedisin, dhe këtë rekomandohet edhe nga direktivat e Bashkimit Evropian dhe nga politikat e mjedisit nuk janë të rekomandueshme. E para, e dyta, shkojmë për mënyrën se si u vendosën. Ato janë vendosur një në Tiranë që nuk është bërë, akoma një në Elbasan dhe tjetëri në Fier. Mund të më thoni ju mu, Shqipëria kështu si që është nga pikpamja geografike dhe infrastruktur, a ka mundësi hasi, kuksi, dibra për t'i sjelin këtu në Tiranë, a ka mundësi pjesa tjetër Gjirokastra apo Saranda t'i qojnë, apo Vlora, apo Përmeti t'i qojnë Fier, a ka mundësi Korça dhe Pogradeci t'i qojnë Elbasan, kur disa njësi të bashkive të Elbasan, sanit, nuk i qojnë ato që janë brënda rajonit. Pra u vendosën në qendër të Shqipërisë në i distancë rreth 50 km larg njëra tjetrit, gjë e cila nuk më le shihet mirë sepse nuk i shërben bashkive të larta. Po sigur ka kosto transporti, prandaj nuk i qojnë, dhe pjesa tjetër që nuk është mjaft kritike për këto çështjet e incineratorëve është: a ka Shqipëria sot lëndë të parë, se ato që të punojnë kanë nevojë për lëndë të parë, sa prodhojnë ne shqiptarët sot lëndë mbetje bashkiake për ato incinerator. Po mesatarisht ne prodhojmë zona rurale 0,4 deri 0,6 kg për një person, në zonat urbane mund të jetë 0,8 deri 1 ose 1,2 kg për person. Nëse bëjmë një analizë aritmetike fare të thjeshtë, 2,8 milion shqiptar po e zemu që janë, nëse të gjithë i çojmë në incinerator, sërish ato ka nevojë për lëndë djegëse. Ku do i gjejmë lëndët që ti mbajmë në punë në mënyrë të vazhdueshme? Kështu që i gjithë skema nuk më ka pëlqyer, dhe fundi për ta mbyllur duhet të ecim në drejtime të tjera. Ka nevojë për një strategji dhe vizion tjetër mënyrës se si pastrohet Shqipëria, pasi ne vazhdojmë me metodën klasike, konsumojmë, mushim qeset në shtëpi, hedhim tek një kontejner në kontejneri bashkë, koshat e bashkisë, dhe makina i çon në landfill apo në këto incineratorat në një që punon. Pra është shumë mekanike, po nuk duhet të jetë gjë, duhet të jetë gjë më integruar. Pra riçarkullimi apo riciklimi në Shqipëri mbetet në nivele shumë të ulta. Vetëm pak minuta më parë, presidenti Bajram Begaj ka dekretuar Taulan Ballën si ministër të brendshëm në vend të Bledit Çuçit. Sipas jush, cila do të jenë përgjegjësitë e ministrit të ri, prioritetet? Shiko, dy fjalë për Çuçin. Fakt, kam konsideruar një ministër jo polici, ministër civil. Fati i tij i ngjarjeve çuan që ai të ikte në këtë mënyrë, por kam mbajtur një opinion qytetar për zotin Çuçi si ministër civil që nuk u përzi kur në punët e policisë, por në i vend si Shqipëria, si duket, ministra si Çuçi nuk kanë shumë hapsirë, edhe integriteti personal, sa doj fort të jetë në një qeveri të tillë dhe në i kryeministër kaq potent si Rama, je i detyruar ti nënshtrohesh. Tek ministri tjetër nuk kam asnjë koment të them. Nëse e shikoj si qytetar, kam pas atë mendimin që kur shikoj një qeveri vendos një ministër, unë si qytetar ndjej atë shpirtin brenda, një ndjej sigurie, një ndjej... E përftoni? Jo, për këte kam zero fare me i fjalë, për këte që ka ardhur, por në përgjësi, ka ardhë këj ministrë, unë përqëndrohem mirë, do sjellin vlerë të re, mjepi farë sigurie si qytetarë, më do ketë një prosperitet më të mirë. Pra, gjithçka që në rrugët institucionale më bënd të ndjem si qytetarë më mirë. Kjo rokada nuk më thota si gjë fare si qytetarë, por letë shikojmë se që a do prodhojë me sigurinë publike, po për mu si qytetar, si agron nuk më thot asi gjë. E qartë. Mirë, ndërko, të flasim për një tragedi, një ngjarje e rëndë, cila u shënua dje, tre antarë të një familje u mbytën në det, thuhet që në atë zonë, pra në të plazh, nuk ishte rroje sigurie, dhe pse është një detyrim ligjor në fakt. Sipas jush, sa po punojnë bashkitë për të garantuar sigurinë e qytetarëve në plazhe në këtë sezon veror? Problem i vjetër, tregoj që kontroli i territorit nga institucionet bashkake në këtë rast, por edhe nga agjencia e bregdetit që ka dhe ajo pjesën e vetë të përgjësive, mbetet
me dyshimet të mdhaja mbetet jo funksionale, askush nuk ka të përgjithsin për ta kontroluar dhe monitoruar teritorin në të gjitha aspektet si pas protokolleve ligjore. Sigurisht plazhi këtë vit ose sezoni i pushimeve filloi më qetë, referuar faktit që nuk patëm përplasje apo vrasje plagosje për zënien e stacioneve të plazhit që ishin dikur. Fakti i mungesës kullave të vrojtimit e pafalshme. Tashmë ne kemi kaluar, po thoshe po shkojmë në këto 10 vitet e fundit që diskutojmë po të njëjtat gjë në sezonet e plazhit. Një përgjithësi e madhe e qeverisë qendrore, agjencisë së bregdetit, sigurisht bashkitë kanë përgjithësitë vet. Por edhe tur, edhe operatorët turistik apo ato që kryjnë veprimtari ekonomike, sepse ato kanë për detyrë, si përcakton legjislacioni, që të ndërtojnë kullat e vrojtimit, të kontraktojnë specialistë të caktuar që merren për t'i shërbyer pushuesve në këtë rast. E kam monitor. Çfarë ndodhi në këtë rast? Përsa na shkalohet ligje. Edhe ka disa arsye në fakt. E para është një mungesë vigjilence shumë e madhe, është një kulturë e mënyrës së të punuarit, jo u hap plazhi. Mirë jemi tash i uj, ka vap, ka rër, ka lethesin. Pra, duke sikur është gjë jo sekondare, terciare, po periferike fare kjo kulla vrojtimit, edhe kjo do t'i penalizoj, siç penalizoj sot një pronar që po t'hysh dhe më thellë, duhet të shkojnë edhe tek institucionet penalizimet. Është gabim shumë i madh, në qoftë se ty protokolli ligjor të ka thonë që ti duhet të gjesh, të ndërtosh kullën dhe të gjesh personin, mos e bën dyshmo. Po kjo është kultura jonë që nuk e zbatojmë ligjin si që duhet. Nuk ka si diskutim, ndërtoje, gjeje personin. Pse nuk e gjen? Nuk ka interes, nuk ka të ri, nuk janë të pregatitur, nuk kanë para për t'i paguar, nuk kanë mjetet. Dhe po t'i shikosh, disa nga ato kullat shumë e 4 këmbë, dhe aty s'kesin gjitet vetë ai që do të ruaj. Pra, janë ca formalizma që nuk më pëlqejnë në fare. Në qoftë se një pushtet vendor do ishte vërtet funksional dhe të kishte një protokoll të monitorimit me grupet e inspektorëve të vetë, ngjarja nuk do të kishte ndodhur. Nxirri mes inspektorët edhe shikoi distancën ndërmjet, ose kujt i ke dhënë leje ke ky stacion plazhi, këti, e ka ndërtuar, po, shumë bukur e ka ndërtuar, është brenda parametrave, po, ku e ka shërbysin, ku e ka specialistin, i ka mjetet, nuk i ka mjetet, hiqi licencën, pezulloje, njofto qytetarët që kjo zonë nuk është në mbikëqyrje, ose gjej ka forma për të zgjidhur. Pra, përgjithësia është institucionale, e para dhe e dyta sigurisht dhe ai privati ka përgjithësinë vet. Jo, ne shohim fakt dhe ministrat përgjegjës, qoftë turizmit, që dalin her pas here me njoftime pas mbledhjes së qeverive për ato fashat orareve në sezonin teror. Ato janë propagandë. Mos ndoshta duhet parë tashmë kur flasim për jetët e njerëzve që nga dëshmitë e qytetarëve aty, pushuesve thanë që nëse do kishte një ndihmë të shpejtë do ishin shpëtuar. Sa kohë që në Shqipëri çelja e sezonit turistik është një fenomen i politikës qendrore. Për vjerë gjoba. Po edhe për vjetë gjopo, ajo mund e tjetë i gjithë tjetër, mund e shikoj një aspekt tjetër, një propagande madhe, ministra, deputet, vetëm Shqipëri hape sezoni turistik duke pre shërita, që kemi datën fix për ta hapur, një vend që bën turizm e ka 24 ore dhe s'ka nevojt meret, as kryetari bashkis për ceremonias, ministra, as kryemi ministri, lere gjërë të funksionojnë në rjesën, por kur të rëmben propaganda, që e kemi turizmin, kryimi më të mirët në rajone, ka nartë 5 milione, 3 milione, ato se do na vi gjithë bota këtu, ato shushushin nuk lezojnë këto lajmet, se nuk janë anglisht, se po të lezojnë lajmet, këtu zdo vijas jeri, sepse çdo ditë kemi lajme për bregdetin. Unë mbyt këtu, rrezikoj në Velipoj, tre unë mbytën, këtu skafi ishte, atje 5 gjoba për skafe, pra një histori të rëndomt ka via jonë bregdetare. 11 bashki që kanë vijnë bregdetare, që janë ja 320 km di bregdetare, dhe ato 118 stacion e plazhi, as njëherë nuk gjetën të qetsin dhe atë naturalitetin që pushuesit të shkojnë, të bëjnë pushime dhe të ndjenë mirë, qoftë nga siguria, qoftë nga pastërtia, po dhe nga elementet e tjerë. Gjërat nuk zgjidhen me propagandë, zgjidhen me masa konkrete. Kontrollo, monitoro, investo, ka nevojë për disiplinë në këtë prizëm. Në qoftë se shkojmë kështu, tolero këtu, tolero atje, këto gjëra do t'i kemi dhe do na bi shumë, sepse
Do vi dite që edhe turistët e huaj, ato që kanë shumë, sepse ka i trend shumë pozitiv për hirës vërtetës për turizmin, do vi dite që do kuptojnë për Sharqeka këj bregdet që ha pushues. Unë i përkaza sa që edhe qytetarët, edhe plazhistët, apo kushdo, duhet ketë ato kujdesin e vetë. Por nuk do gjojmë në vendet tjera që kanë vijë bregdetarja 10 fish më të madhe se Turqia kanë turizëm, se Shqipëria kanë turizëm masiv, nuk do gjojmë kaq mbytje sa Shqipëria me një vend i vogël fare. Një qartë. Jemi vetëm pak muaj pas zgjedhjeve dhe në disa bashki ende nuk kemi drejtues. Në djenin tuaj kush janë problematikat, ndërko ka nisur edhe fushata për Rogozhinën. Shiko, ja pa kytë të rego se qëfar sistemi kemi, jam kupon të japo ja. I kemi bëzë zjedit me 14 maj, ta shi po bëjmë qërshori, po bëjmë gati 2 muaj, tërhiqi ankes, bëjmë ankes, numro këtu, numro atje, ka hiki këshiltar, deli kryetar, i ka qërë sistemi onë shqiptar, me thonë drejtë. Nuk kemi në gjendje që të kemi një sistem të plot, funksional, që mbarun zjedhën në 14 maj, minimalisht 2 javë pas certifikimit të rezultateve të zjedhë, bashkite reja, këshillat e ri, kryetarët e ri do të filloni në punën. Mund të ketë një rast apo 2 sporadik. Po, këtu i bime pas zjedhje për dit, pas në esë, të shime 23, kemi në Rogozhin, më vonë do kemi dhe Kuksin që pritet dekretimi presidentit, më vonë nuk dje se qarë do dali sërisht. Dje u konstitu i këshil bashkjak. Pra, një keq ardhur që e shikoj një sistem këshu si me copa, me ullje, me ngritit fragmentarizuar. Kjo nuk sjell asgjë të mirë në fakt për të pas në mënyrë të një trajtshme, për të pas një veprimtari në mënyrë kronologjike të pushtetit vendor, një bashkëpunim midis njësive të qeverisjes vendore, një hikën sot i vjen nesër. Nëse e shikoj në sistem, nuk jam shumë i kënaqur për ngjarjet që ndodhin. Çfarë presim nga procesi Rogozhinës? Çfarë presim nga procesi Rogozhinës? Gjo që ju tako qytetarve në fakt dhe verdiktit, por e vërteta për mendimi tim është tjilë që... Duke pasur pasur sepse arritit e rritu. Pa, duke ju referuar këti fakti, kandidati opozitës me të drejt, me votat e qytetarve të lirë, po e theksoj, me votat e qytetarve të lirë, a i është fitues. Me votat e qytetarve që ishin të burgosur, aje humbi rezultatin. Tashti, unë mendoj që qytetarët, jo vetëm për këtë rast, duhet jenë më inteligentët, të kuptojnë situatën, jo për njërin apo për tjetrin kandidat, po për përcjell një mesaj që politika, pushteti nuk duhet të talet me ty, se ti edhe verdiktin tënë dhe ti the për mua kryetari është ky. Pse duhet të devijosh me rezultatin në një institucion që kontrolohet nga pushteti qëndror 100%. Do thot që ajo devijancë, për atë devijancë një qytetar evropian, duhet të reagoj 10 herë, në qovë se ka dhënë një vot për kandidatin e opozitët dhe për opozitën, letjet kushdet, s'kam punemin, duhet të vetë fishoj votën kundër atyre që kanë bërë këtë maskaradën, nuk karën si i majti djatë, për të dhënë leksion politikës qëndrore që mos ma devijo votën time se unë reagoj nesër. Këto do të kemi si leksion me shqiptarët në çdo lloj rasti. Qartë, zotja Gjimani, unë falenderoj shumë për kohën dhe për bisedën tuaj. Falenderit juve.